Me rastin e ditës botërore të paqes Arqipeshvia e Shkodër Pulk organizuar aktivitetin e përvicëm vitën barë Shkodër. Aktiviteti organizuar në teatrin Migjeni erdhi në motën e mesazhit të Papa Franciskut, paqja si esje shpresë, dialog pajtim dhe kthim ekologjik. Jam i gëzuar t'ju paraqesë dhe t'ju dorëzoj këtë mesazh të Papa Franciskut, shkruar qëllimisht për ditën botërore të paqes, që këtë vit, si kemi dëgjuar, ka për titull Paqja një esje shpresë, dialog, pajtim dhe kthim ekologjik. Situata është shumë e vështirë, rrezikojmë luftën, që Zoti t'ia mbushë mendjet të gjithëve, gjithë krerëve, që me luftë gjithçka është në humbje, me mirëkuptim, me paqen e me dialog, të gjithë do t'i fitimtarë. Pajtimi është shfaqja e gjithë pushtetshmërisë së hyjut, një qendrim që duhet ta kemi të gjithë si individ dhe si popull. Vetëm duke zgjedhur rrugën e respektimit mund të shkatërrohet spiralja e hakmarrjes dhe të ndërmerret ecja e shpresës. Kjo ecje pajtimi na thret që në thellësinë e zemrës sonë ta gjejmë forcën e faljes dhe aftësinë për të pajtuar si vëllezër e motra. Të jetuarit në falje rrit aftësinë tonë për të putu bërë burra e gratë të paqes. Përse i për Zotin Gjellë, në qovë se ne nuk kemi paqes me njerëzit e afër për familjes tonë, dhe në qovë se ne nuk e respektojnë paqes e nuk e kristënë. Pra ne do të duhet nga vetja, nga familja jonë, të edukoj fëmijët tonë dhe të kemi familje tonë. Në qovë se ne kemi urejtë për njerëzit, në qovë se ne nuk e respektojnë tjetë, në qovë se nuk e falin tjetë, në qovë se nuk e falin tjetë, për çfar paqes e vëllate, është shumë e kollaj që një të ndedhëm në përkakime të një orë një orë gjysë. A shumë e shtje momentin që një dalin në atjo, sa. Shikoni se sa të ege një një bërë një si zbohu, ne që shumë për tolerancë, për dashurin, për një kërëjtje. Shikoni statistika, se sa në rrasë të kanë nëllë, ne, e të vitin që kanë nëllë. Ku është paqes? Ku janë njështë të mirë? Ku janë të shqiptarë që falin? Ku janë të shqiptarë që zërë me tjetën? Ku janë të shqiptarë që falin dhe shqiptarë që respektojnë të hapërin? Shqiptoni sa të edhe, jo dhe për mënyrën ekologjike, me të dohën, jemi për të edhe me vetën tonë, ne nuk në avim në respektu me vetën tonë. Pra ne, du si zotin se bashkë, që mesajë atë të shenë, kjo di e pasës të jemi nga sotë tu, ashtë në gjithë kodet, të fillojnë, të ndryshojnë me vetën. E pranishmi që dhe kryetarja bashkisë Shkodër Volta Nademi që tha se kemi mbyllur një vit as pak të lehtë. Kemi mbyllur vetëm para pak ditësh, një vit i cili për hir të realitetit u pohua edhe më përpara, nuk ka qenë as pak i lehtë për gjithë Shqipërinë, sigurisht nuk ka qenë i lehtë edhe për Shkodrën, për qytetin tonë. Kemi përjetuar situata të vështira, goxha, kemi kaluar mjaft vështirësi e pengesa, por ajo që është më rëndësishme edhe që besoj që do duhet ta kemi gjithmonë në konsideratë, duhet ta themi me gojën plot që Shkodra dhe shkodranët e zonjë, zotnit edhe zonjat e familjet tona nuk janë nal asnjë sekond duke punuar dhe duke u përpjek për të mirën e familjes edhe qytetit vet. Gjatë takimit u mbajta disa sekonda heshtje për situatën në lindjen e mesme.